Abdullah bin Amr, Allahu qofti kënaqur me të, transmeton se profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: "Tiparet e hipokrizisë, nifakut, janë katër të cilat po umblodhen tek ndonjëri është vërtet hipokrit. Ndërsa ai që zotron një prej tyre ka në vetvete cilësi hipokrizie derisa të heqë dorë. Këto tipare janë: kur flet gënjen, kur premton nuk e mban fjalën, kur ka një konflikt e shkel të drejtën dhe kur zotohet nuk e përmbush zotimin." Nga Ebu Hurejra, Allahu qofti kënaqur me të, transmetohet se i dërguari Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: "Kur Allahu e begaton dikë me mirësi, dëshiron t'i shohë gjurmët e mirësisë tek ai. Ai e uren mirimin dhe të shtirurit si i mjeruar, uren edhe lypsin e mbështjell i cili lypt për t'u pasuruar, dhe e do të gjallin energjikun gazmorin i cili është i dëlir e i vetë përmbajtur." I dërguari Allahut, Muhamedi, paqja qoftë mbi të, ka thënë: "Muslimani më i mirë është ai nga goja, fjala, dhe duart e të cilit i janë të sigurt muslimanët e tjerë, ndërsa besimtari më i mirë është ai që ka sjellje dhe moral të mirë. Emigruesi më i mirë është ai që emigron prej ndalesave të Allahut, harameve. Mujahidi, luftëtari më i mirë, është ai që në emër të gjithë mëshirshmit lufton kundër epshit të vet." I dërguari Allahut, Muhamedi, paqja qoftë mbi të, ka thënë: "Cili do nga ju që gdhihet i sigurt, i qetë në familjen e tij, i shëndetshëm në trupin e tij dhe që posedon furnizim të mjaftueshëm për atë ditë, është njësoj si kur t'i jetë dhënë e gjithë bota." Nga sahabiu i nderuar Enes ibn Maliku, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmetohet se i dërguari Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: "Janë shtatë vepra, shpërblimi të cilave i vazhdon njeriu të varrin e tij pas vdekjes së tij: lënje trashëgime diturisë dobishme, t'ju lësh njerëzve dituri nga e cila do të përfitojnë, t'u mundësosh të përfitojnë nga uji i një lumi, hapja e një vije uji që do të kaloj uji, hapja e një pusi apo burimi, mbjellja e një palme, hurme arabe ose çdo pemë tjetër dobishme, ndërtimi i një xhamie, dhurimi i një mushafi, Kurani, si dhe të lesh pas fëmijët e edukuar të cilët të luten dhe kërkojnë falje për ty pas vdekjes tënde." Nga Ebu Hurejra, Allahu qofti kënaqur prej ti, transmetohet se i dërguari Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: "Kur biri i Ademit njeriu vdes, i ndërpriten të gjitha veprat me përjashtim të tri prej tyre: sadakaja rrjedhse, diturie e dobishme dhe fëmije i miri cili lutet për të." Përcillet nga Ebu Hurejra se i dërguari Allahut, paqja qoftë mbi të, njëherë i pyeti shokët e tij: "A e dini se kush është i falimentuari?" "I falimentuari tek ne është ai që nuk ka as para e as plaçk," i than ata. "I falimentuari nga populli im është ai që vjen ditën e gjykimit me namaz, agjerim dhe zakat, lëmosh, por ndërkohë ka sharë këtë, e ka akuzuar atë, i ka marë pasurinë këtij tjetrit, e ka rrahur apo ka vrarë tjetrin. Këtyre njerëzve do t'i jepen si dëm shpërblim nga sevapet e tij, e nëse mbarojnë sevapet e tij para se ta shlyejë atë që i takon, do të merren gjunahet e këtyre njerëzve dhe do t'i mbarten atij, e më pas do të flaket në zjarr." Umer bin Hatabi, Allahu qofti kënaqur me të, transmeton se profeti, paqja qoftë mbi të, ka thënë: "Nëse ju do t'i mbështeteshit Allahut ashtu si që duhet, a i do t'ju furnizonte ashtu si që jebë zogut,
i cili deli uritur në mëngjes edhe në mbrëmje kthehet i ngopur. Abdullah bin Busr, Allahu qoftë i kënaqur me të, thot: Erdi një njeri tek profeti, paqja qoftë mbi të, dhe i tha atij: O i dërguari i Allahut, vërtet dispozitat islame janë të shumta, prandaj na tregu diçka për mbledhse të cilën mund ta bëjmë rregullisht. Profeti i tha: Të mos pushoj juaj jote nga të përmendurit e Allahut. Profeti, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Plaket biri Ademit, njeriu, e bashkë me thinjët e shoqërojnë dy dëshira: dëshira për pasuri edhe dëshira për t'jetuar gjatë. Transmetohet nga Ebu Hurejra se Muhamedi, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Largohuni nga shtatë mëkatet shkatërruese. Than: Cilat janë ato, i dërguar i Allahut? Ai tha: Idhujtaria, magjia, sihri, vrasja njeriut pa të drejt, ngrënje e kamatës, ngrënje e pasurisë jetimit, ikja nga beteja, tradhtia dhe shpifja për imoralitet ndaj besimtarve të ndershëm. Muhamedi, paqja qoftë mbi të, ka thënë: O Allah, ti je Zoti im, nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje, ti më ke krijuar dhe unë jam robi yt, do të qëndroj besnik ndaj marrëveshjes dhe premtimit tënd, me sa të kem mundësi. Kërkoj mbrojtjen tënde nga e keqja që kam vepruar, unë jam mirënjohës ndaj dhuntive të tua, i pranoj mëkatet e mia, prandaj më fal, sepse mëkatet nuk mund t'i fali askush tjetër përveç teje. Ka thënë: Kush e thot gjatë ditës me bindje në të, e nëse vdes gjatë ditës para se të ngrys, ai do të jetë nga banorët e xhenetit. E nëse e thot gjatë natës i bindur në të, e vdes para se të gdhij, ai do të jetë nga banorët e xhenetit. Transmetohet nga Enesi, Allahu qoftë i kënaqur me të, se ai ka thënë: Kur i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, erdhi në Medinë, i gjeti banorët e saj të festonin dy festa, në të cilat argëtoheshin dhe dëfrenin në periudhën para islame. Ai u tha atyre: Unë ju gjeta ju të dëfrenin në dy ditë, të cilat i konsideronit fest në kohën e ignorancës. Por Allahu u ka zëndësuar ato me dy festa më të mira se ato: Fitër Bajramin dhe Kurban Bajramin. Nga Ebu Hurejra, Allahu qofti knaqur me të, transmetohet se ka thënë: Është pyetur i dërguar i Allahut, paqja qoftë mbi të, se cilat janë ato që më së shumti e fusin njeriu në xhenet? Ka thënë: Devotshmëria dhe morali i mirë. Ndërsa kur u pyet se cilat janë ato që më së shumti e fusin në zjarr, tha: Dy gjëra prej trupit të tij: goja, gjuha dhe organi seksual. Nga Muadh ibn Xhebeli, Allahu qofti kënaqur me të, transmetohet se i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Nuk do të lëvizin këmbët e robit njeriut ditën e gjykimit derisa të pyetet për katër gjëra: për jetën e tij ku e harxhoi, rinin ku e kaloi, pasurin nga e fitoi dhe si e shpenzoi, dhe diturinë e tij, çfarë punoi me të. Ibn Abasi, Allahu qofti kënaqur me të, transmeton se i dërguar i Allahut, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Jepuni atyre që u takon me ligj pjesën e caktuar të trashëgimis, dhe çfarë të mbetet, jepjani burrit që e meriton më tepër.
Ebu Burde transmeton nga babai i tij, Ebu Musa el-Eshariu, të cilin profeti paqja qoftë mbi të e kishte dërguar në Jemen dhe e pyeti për pijet që prodhoheshin atje duke i thënë, "Çfar pijesh janë ato?" Ai i tha, "Elbitu dhe Elmizru." Ebu Burde pyeti, "Ç'është Elbitu?" Ai i tha, "Zhvera që prodhohet nga mjalti, ndërsa Elmizru është vera që prodhohet nga Elbi." Atëherë profeti paqja qoftë mbi të tha, "Çdo gjë që deh është e ndaluar." Jabir bin Abdillahu, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmeton se ka dëgjuar të dërguarin e Allahut paqja qoftë mbi të në Mekë vitin e çlirimit të saj duke thënë, "Vërtet Allahu dhe i dërguari i tij e kanë ndaluar shitjen e alkoolit, gjës së ngordhur, derrit dhe idhujve." Mikdam bin Mead dhe Jekreb, Allahu qofti knaqur me të, thot, "E kam dëgjuar të dërguarin e Allahut, paqja qoftë mbi të, duke thënë, ena më e keqe që mbush njeriu është barku i tij. Ati i mjaftojnë disa kafshata për të mbajtur veten, por po deshi më tepër një të tretën e stomakut ta lërë për ushqim, një të tretën për të pirë dhe një të tretën për ajër, bosh."